Mbrojtësi Amir Rahmani u shpall lojtari i ndeshjes në triumfin e Napolit ndaj Pizës. Ylli i Kosovës ishte i jashtëzakonshëm në fitoren prej 0-3, ku edhe shënoi golin e dytë për Napolin, por të realizuar me kokë pas harkimit të Elmas. SofaScore e ka vlerësuar me notën e lartë prej 9.3, nga sa e propos golit edhe ishte i pathyeshëm në mbrojtje, por të marrë 6 herë topin, si dhe fitoi 2 duele. Ndër të tjera, ai kompletoi edhe 141 pasime nga 144 të tentuara. Pas Rahmanit, më i vlerësuari ishte mesfushori Scott McTominay me notën 8.2. Ndërkohë, Napoli me këto fitore e siguroi pjesëmarrjen në Ligën e Kampioneve po sezonin tjetër. Mbrojtësi Amir Rahmani është përshtatur shumë në Itali sapo e vlerëson Napolin si shtëpi e parë para Kosovës. Ai ka dhënë një intervistë gjatë për radion CRC, transmetuesin partner të klubit, ku komentoi sezonin si dhe objektivat e ardhshme. Pas kaq shumë vitesh në Napoli, mund të them se shtëpia ime e parë nuk është më në Kosovë, por këtu. 300 paraqitje për Napolin, sa më shumë t'i bëj aq më mirë si për klubin ashtu edhe për mua, sepse do të thotë se jam i aftë. Mbrojtësi theksoi rëndësinë e ndeshjes ndaj Pizës duke cilësuar vendimtare për objektivin e Champions League. Ndeshja me Pizën është shumë e rëndësishme, e dim që na duhen 3 pikë për ta siguruar Champions League-ën. Goli shpresoj ta shënoj në këtë weekend. Kundërshtarët më të fortë mes shokëve të skuadrës do të thoshe Giovanni ose Alisson Santos, se i përket kundërshtarëve kemi luajtur ndaj shumë lojtarëve të fortë gjatë këtyre viteve, madje edhe në Ligën e Kampioneve, nuk mund të veçoj vetëm një. Duke folur për ecurinë e fundit, Rahmani theksoi se dhe kundërshtarët kanë qenë të vështirë. Luajtëm kundër Komos dhe Bolonjës që nuk janë skuadra të lehta, por shumë varet nga fokusi dhe përgatitja jonë. Kur kundërshtarët luajnë me mendje të lirë dhe pa objektiva, mund të hapin më shumë të lashe. Rahmani foli dhe për sezonin e tij personal, përveç dëmtimeve mendoj se ka qenë pozitiv, në përgjithësi ka qenë një sezon shumë i vështirë. Tifozët e vërtet janë gjithmonë pranë nesh, pavarësisht rezultateve pozitive apo negative, deklaroi Amir Rahmani.